Të ditën e 6 martit në Durrës u zhvilluan zgjedhjet vendore. Procesi u shoqërua me disa anomali dhe dy incidente që nuk e cënuan mbarvajtjen e tij. Megjithatë, pjesëmarrja në to është një nga më të ulta ndër vite, duke u ndalur në shifrën 26.27%. Nëse do të ishim një paralele me zgjedhjet e përgjithshme të mbajtura në 25 prill të 2021-it, përqindja ka qenë 48-48%, pa anashkaluar faktin se bëhet fjalë për zgjedhje politike. Ndërkohë, Komisioneri Shtetëror i Zgjedhjeve, gjatë mbledhjes së zhvilluar në datën 9 mars, ka vendosur miratimin e tabelës për mblesë të rezultatit për zgjedhjen e kryetarit të Bashkisë Durrës, Qarku Durrës, duke i dhënë mandatin e kryetarit Emiriana Sakos të propozuar nga Partia Socialiste e Shqipërisë. Pavarësisht këtij vendimi, në faqen zyrtare të KQZ-s, të dhënat mbi rezultatin e këtij procesi për Bashkinë Durrës vjojnë të mbeten të papërditësuara. Numri i qendrave të votimit figuron 336 nga 337, duke mos qenë i plot, pasi mungon njëra prej tyre, duke bërë që vendimi të paktën publikisht të ndërmerret mbi rezultate paraprake. Gjithsesi, në krye të Bashkisë së Durrësit do të qëndrojë Emiriana Sako me një mandat 1 vjeçar dhe 59% të votave të 6 marsit.